Detët kanë filluar numërimin mbrapsht. Vetëm edhe 50 mandatari i dyti i vetëvendosjes Glau Konjufca ka kohë për formimin e qeverisë. Por ky subjekt nuk ka ftesa zyrtare për partitë politike, përveç thirrjes publike për ta. Nga kjo parti kanë thënë që urojnë që partitë tjera të reflektojnë duke votuar qeverinë Konjufca, derisa kanë nënvizuar se seanca për votimin e qeverisë do të thirret brenda afatit kushtetues. Ne u bëjmë thirrje subjekteve opozitare, parlamentare që t'i thërrasin mendjes dhe ta votojnë qeverinë Konjufca 1. Ende pa përfunduar mbledhja e Këshillit të LVV-s, ne kemi parë përgjigjet e disa subjekteve, mirë po, duke uruar që të ndryshojnë qasje e mendje. Ne brenda afatit sigurisht se do të njoftojmë për thirrjen e seancës, ku do të hidhet në votim mandatari ynë. Por këto ftesa serioze nuk i ka parë kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Ai tha që subjekti i tij është i vendosur për zgjedhje të reja. Po nuk e shohim si me shku në takime, ta zonë që e shpreja që të ma votën si vllase për Kosovën. Po Kosovën nuk është e donë vetëm një, të gjithë e duan, dikush më shumë ndoshta, po nuk ka diçka serioze në qasjen e tyre. E këto përpjekje të vetëvendosjes po i sheh vetëm sa përsye faqe profesori universitar Avdis Majlajl. Ai thotë se kjo po bëhet për dy qëllime. Njëri mund të jetë që për të marrë edhe pak ditë kohë që ndoshta zgjedhjet shkojnë diku ka fund i dhjetorit, kur janë edhe shumica diasporës këto dhe ne dimë që pjesa më e madhe diasporës vazhdon ende, nuk e dimë edhe sa, por vazhdon ende që ta mbështes fuqishëm vetëvendosjen. Ose mund të kenë kalkuluar ndoshta që partitë mund bëjnë ndonjë veprim tjera, partitë tjera të paparashikueshëm, siç kanë bërë me votimin e kryekuvendarit Basha ose me ndarjen në pakot nën kryetarëve të kuvendit nga komunitetet jo shumicë, një veprim që ka qenë i papritur por që kanë bërë partitë. Glau Konjufca është mandatari i dyti i vetëvendosjes. Seanca pritet të mbahet më 19 nëntor. Deri më tani, Partia Demokratike e Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës kanë insistuar që vendi të shkojë në zgjedhje të parakohshme, duke theksuar që nuk kanë votë për mandatarin e propozuar nga lëvizja vetëvendosje për kryeministër.